Për herë të dytë brenda 4 ditëve, spitali Ihsan Çabej i Lushnjës mbetet në errësirë totale. Mbrëmjen e së shtunës, edhe pse kushtet atmosferike nuk ishin të rënda, sërish spitali dhe një zonë e gjerë në komunat përreth vuajtën mungesën e energjisë prej pasdites deri në orën 2 të mëngjesit. Edhe pse është njoftuar ky problem në nën stacionin elektrik të Lushnjës, askush nuk ka reaguar. Ndërprerja e energjisë ka sjell probleme në spital dhe jo vetëm, por paradoksal është fakti se sa kalon murin e spitalit, të gjithë lokalet e shërbimit janë të furnizuara me energji.